rikthehet mega eventi Fest On. Tre dit rritëm dhe adrenalin. Eja, më 26 shtator, Rock You, me Ugend Bushpepaj, Vedat Ademi, Marcela Cibukaj, e të tjerë. Më 27 shtator, super koncert me Elvana Gjata, Flori Mumajesi, Chaos, Stresi. Më 28 shtator, argëtim pa fund për fëmi. Bashkohemene tek Piramida dhe ndize festën. Vetëm në Fest On, sepse Alt Telecom të do.